janë betu dytë që mos me fullë sen. Po, dhe. Që dytë janë betu ata që mos me fullë sen. Isa herë janë këshinë në rësinë që tu, këshishë në rësinë, rësinë që tu. Në soshë që e manalë, ma poshtë. Kur banë ke, aja, ma poshtë, ma poshtë, manalë, ta jelë dhe se mejës. Kush? Marcelës. Shumë janë këshyrë, kje shumë ka këshyrë bordë. Qishë, shumë këshyrë ke prime. Si ka mëri. Ja, ti s'ta ka një shumë. Po ty s'të ka interesu, nuk më intereson asmu jo, po tash janë sene që jemë shelë që do për ti më krya, pa pos në men. A vete? Për dersa që gjukur isha shkëputur, nuk më intereson të se qa bënte i më vonë, pos te. Se me ke ishte se qa bënte. A më të marim, ke pas tonë të hoteli, kur patëm flenjt atër të ne, ke pas tonë që jënë që të njore se këmë ditë. Po, nuk e di, a unë vetëm këta pjesën bajman që u zgjua vetëm nga regjia, që tha kujdes mikrofonin dhe e thash kush nuk po flenë në këtë orë, kush është zgjur, vetëm nga e u tremba dhe hop, hapa sy thash kush është edhe fjeta prapë. Se nuk është se do shifje unë qa bëjnë ata se s'me intereson. Po. Se qa bën tjetër, s'me intereson dhe kaj shumë. Po, asu më jo, qatë, po misim më shelë qdo që jemë. Ma kanë shumë që të sëmdo. Dhe nuk e dija për shumë që është bërë kaj shumë e madhe kjo pjesë. Po, kur dola që të dy ditë që e fitua sfiden, po thamë me pas dite kësha këshyrë. Me ditë që bënë që ka që mojë. Me në ka interesu shumë. Ane. Qa lip, ke përfëndu, përgjithë shka, përgjithë se ke përfëndu. E së mundet me pasu të ndjenë. Se dheri sa ki ndjenë nuk përfëndonë, sen. Ane së pas kanë qenë ndjenja, po, qa pas ka qenë? Që unë e kam pranu majna? Ti s'ke përfundu me atë njëri, oj Marcel? E kam pas përfundu me në teme, ka drejona. E kam pas ndohë senet me në teme. Që Marcel më sori e këtha më matë person që ka përta bëjt njëtë në sen. Po mu ndrysho ke menja, pet. Mu ndrysho ke menja, pet. E thosha, një meso e zështë a njëri është kujdes për ty në disa momente. Edhe që të të këshia që ti ka bo, nështë s'ka desh një bo. Edhe që është të më këthet e me një, ta një e faqë. Se di pëse? Nuk e di pëse, po. Në që unë e për thëmë, aje ka për prej natët. Unë e thëmë, aje ka për prej natët. Ka rëtë për herë dytë prej natët. Prej natët e për. Herë në ditë. Unë e thëmë prej natë, e di pëse? Tash, qka është ma keqë? A është ma keqë qa ka ndodhë, ditët e parë? A ma keqë, kur ka marë thonë, o, kjo për më...